Greqia siguron gati, domethënë është një në pesë domethënë destinacionet më të rëndësishme të turizmit elitar në botë. Nuk është turizëm i thjeshtë dhe përmirësimi rrugor që ka bërë Kosova, Malezi dhe Maqedonia e Veriut dhe Greqia e bën që një turist kosovar për 2 orë gjysmë të jetë në Selani. Ndërkohë që ti mund mbetesh 1 orë vetëm në çfarë them, vetëm në rrugën dalse për në Lezhë apo Lezhë atje po ai segmenti problematik. Po te dhe pa diskutuar jugun që ti mund të përfundosh mas 5-6 orësh. Kështu që ky është problemi, nuk është çështje partishmërie, a quajti a devotshmërie për Adeon. Sot janë çështje ekonomike. Në rast se ti do rish 5 orë në rrugë, sigurisht do harxosh 100 euro karburant. Në rast se do përgjysmosh rrugën, do të kesh vetëm 50 euro. Problemi më shqetësues është ky, domethënë që ata do vinë aty gjejnë një infrastrukturë të gatshme. Ka vite që dy shtetet, pra Maqedonia e Veriut dhe Serbia kanë ngritur aty struktura dhe menaxhojnë hotele të rëndësishëm që lidhen me gjuhën, me shërbimin, me nostalgjinë që kanë për njëri tjetrin dhe është problemi tek niveli i lartë dhe i mesëm i turistëve që do të shkojnë aty. Nuk është puna se në fund javë kosovarët nuk do vinë në Shqipëri. Nuk është ky. Në rast se një kosovar lëvizën 5 herë apo 6 herë në vit, 4 herë do vinë në Shqipëri, një herë do shkojë në Greqi dhe do konsumoj atë pushimin më të rëndësishëm që ka do ta konsumojë aty. Të paktën një herë për 3-4 vjet, mbasi të eksploroj këto tregje të reja dhe ky është problemi që na ka shqetësuar ne. Prandaj kemi kërkuar vazhdimisht përmisimin e korridorit të Veriut në mënyrë që të paktën mos ju krijojnë pengesa në qarkullimin rrugor. E kemi të qartë në çfarë peshë kanë si turist shtetasit kosovar, pra në vendin tonë? Janë 50% e numrit të turistëve që qarkullojnë në Shqipëri, janë ata që mbajnë gjallë turizmin në 12 muaj, dëmë gati 30% e subjekteve të turizmit në bregdet mbeten hapur, vetëm falë lëvizjeve të turizmëve nga Kosova apo rajonale.